e kemi një çast të vështirë, ti fillove të tregosh pak në fillim të programit. Po, si thash përpara, momenti më i vështirë ishte që lam mëdheun. Sepse lam gjithë familjen këtu. Të jetosh larg, si Alina jetoi në Holland për 13 vjet, por ishin kohë të tjera. Mami me babi nuk ishin celularët. Mami flinte me fotot e mia poshtë jastëkut. Edhe unë kur linda vajzën, ai ka qenë momenti më i vështirë që mendoj, që nuk isha mamin pranë. Edhe unë kisha nevojë, por edhe ajo kishte nevojë që të rinte pranë meje. Kështu që ky ka qenë momenti më vështirë. Dhe ashtu si të bëri Alina, do gjejmë ne atë çastin e bukur të ky momenti vështirë. Sepse na mësoi vajza ta gjejmë atë momentin e bukur. Kur i the nënës tënde që e linda vajzën. Po. Po. Ja thash në telefon. Mami u lumturua shumë për Alinën, për mua që ishi mirë, që çdo gjë shkoi më mirë. Edhe thoshte gjithmonë që ju mendoj, unë jam e lumtur sepse juve jeni mirë. Kjo është lumturia.